Për herë të parë në Uçin u mbaj turneu në tenis me këmbë, që u zhvillu ditën e shtunën në sallën sportive Blue Moon në Gjerana. E kena organizu një turnir me menim që ky sporti kom u zhvillu, me kena një sport shumë i kërkushëm u lujt. Ish kja ideje e mirë puna që ish koha që të sportistat tesh nukojnë asitrar angazhimit. Organizimin e këti turneut e përshëndeti dhe ish lojtari Uçinit Halil Dali Truma. Se i përket tenisit me kanë, dhe më thani, është diçka shumë interesante, diçka shumë e mirë, e sidomos është e mirë për të rinjt, për ato të cilët dëshirojnë të merren me këtë sport, sepse në këtë sport mund të përdorësh të gjitha, dhe më thani, si nga ramja topit me kam të mbrendshme, me të plot, me kokë, dhe më thani, gjitha mund të përdorësh. Knaçinë vet e shprehu dhe lojtari flamurtarit, Gjovani Koçovic. Po, jam i knaqur me këtë organizim, mjen vit që kam marrë me lujtë këtë turnir. Ka lupin më bërë sa ma shumë e ma shpesh më bërë që i tonir është për e një, se i shumë mirë. Fituesi i turneut në tenis me këmbë është Blerim Gjinoviç, ndërsa vendi i dytë i takoj Arjan Senikës dhe vendi i tretë lojtarit të flamurtarit të Vlorës Gjovani Koçovic. Organizatorët e turneut, klubi i futbolit të UTA dhe sala sportive Blue Moon, kanë paralajmëruar se turneu në të ardhën do të jetë tradicional dhe ndërkombëtar, dhe ekziston mundësia që do zhvillohet dhe disa herë në vit.